Në ndalim në ngjarjen që të ronditi fshatin Selit të Elbasani 28 orë me radhje, 25 vjeçar, Josif Kavaja, ka qëndruar i ngujuar në banes, ka patur shkëmbim armësh me policin, më së fundi policia ka mundur ta arrestoj, por duke plagosur aktualisht ai gjendet në spital dhe unë kam në lidhje të drejt për drejt Aldo Kozaren për të marrë më shumë detaje lidhur me këtë çfarë ndodhi. Aldo, të përshëndes. Është rasti i dytë në një harë kohor shumë të shkurtër i kësaj lloj përballjeje në Elbasan. Cila ka qenë dinamika e ngjarjes dhe çfarë dihet për 45 vjeçarin Kavaja? Referuar asaj çfarë në fakt ka ndodhur në fshatin Selt në njësinë administrative Zavalin në rrethin e Elbasanit ku 45 vjeçari Josif Kavaja i pamartuar, i vetëm në lagjen ku kishte disa banesa të braktisura me një armë zjarri tip pushk 10, siç njihet në përditshmërinë e atyre që më e mësuar që pas vitit 97 të mësojmë përsa i përket lojeve të armatimit, ka qëlluar në drejtim të tre punojësve të policisë së shtetit, drejtorisë policisë së Elbasanit, të cilët mbetën të bllokuar për disa orë brenda perimetrit duke u rrezikuar jeta. Me të mbërritur Renea, të tre punës të policisë u evakuua nga zona ku i rrezikoi jeta dhe sigurisht deri në orët e vona të mbrëmjes ku rreth orës 01:30 minuta në fshat u ndërprer operacioni. Unë kam ndjekur nga pranë operacion të Reneas, edhe pse ishte zonë malore dhe shumë e thellë në qytetin e Elbasanit, aty ku bashkohen kufijtë e rrethit Korçës dhe rrethit të Gramshit. Më pas operacioni i uli u ndërprer për të rinisur në të zbardhur të kësaj dite të premte, ditën e Krishtlindjeve, ku rreth orës 6 të mëngjesit 45 vjeçari Josif Kavaja në tentativë për të goditur punonjësit e policisë, madje dy herë ka qëlluar me nga dy fishek, më është konfirmuar zyrtarisht, policia Renea e ka goditur atë në këmbë dhe aktualisht plumbi i ka bërë rikoshet, më kanë konfirmuar dy kirurgët që janë duke ndërhyrë, duke kryer këtë intervent pranë spitalit kirurgjik të Elbasanit, ku 45 vjeçari aktualisht është në sallën e operacionit, sepse plumbi që i ka prekur këmbën, kockën e këmbës, i ka bërë rikoshet dhe aktualisht ndodhet në pjesën e barkut, por është jashtë rrezikut për jetën. Më ka konfirmuar stafi i mjekëve dhe mjeku reanimator Behar Gjevori, i cili në këto momente më ka konfirmuar se gjendja e pacientit apo personit tashmë në këto 48 orë në qytetin e Elbasanit u kthye në një çështje të rrezikshme për sa i përket jetës së efektive të policisë së shtetit. Ka qenë vëllai i këtij personi, këtij 45 vjeçari Josifit, Josif Kavajës, që kanë negociuar me të vëllain edhe pse në distancë për ta bindur që ky fundit të dorëzoi, por diçka e tillë nuk ndodhi, edhe pse 45 vjeçari sipas të dhënave paraprake që un kam arritur të grumbulloj për këtë person, ka qenë në Angli deportuar, madje dhe i dyshuar për një vrasje në shtetin grek, para disa vitesh. Nuk e kam të konfirmuar nëse e ka vuajtur dënimin apo jo, megjithatë zyrtarët e policisë në databazin apo në kartotekën që ekziston për këtë person do të hedhin më shumë dritë për sa i përket të dhënave kriminale që mund të ketë ky 45 vjeçar. Ndërkohë Juli, ekskluzivisht mund t'ju konfirmoj se në këto momente në banesën e tij policia ka gjendur një arsenal armësh, të cilat ky person, ky 45 vjeçar, mund t'i përdorte për çolluar apo kundërpërgjigjur policisë. Por duhet thënë se forcat Renea me negociatorët, por dhe me stafin e përgatitur që ka kjo skuadër elit në policinë e shtetit, ka reaguar dhe vepruar në mënyrë të përsosur, sepse nëse do të reagonte, siç ka pasur raste të ngjashme, si ajo e disa muajve më parë, ku mbeti u ekzekutua Lefter Zhidriu, 71 vjeçari, që terrorizoi për disa orë me radhë lagjen 5 maj nga kati i dytë i pallatit ku jetonte me qira, me grua dhe fëmijën e tyre, vajzën e vogël minorele, përfundoi tragjikisht, ndërsa ky rast vlen për të theksuar puna e policisë, por duhet të ndalemi tek pjesa, sepse nëse Lefter Zhidriu luftoi me policinë në një qendër të banuar,
këtu kishim të bëni me një rast të veçuar, ku ky 45 vjeçari I vetëm në një lagje të abandonuar nga banorët e tjerë të cilët janë transferuar në Elbasan apo në fshatin Gjinar, kjo I dha mundësinë policisë ta mbante të rrethuar atë, duke mos rrezikuar I jetën e personave të tjerë. Siç ishte rasti I Lefter Zhidriut, 71 vjeçarit, I cili kërcënoi dikur atëherë me armë se do të vriste, madje plagosi dy kalimtarë të rastit. Po, Aldo, të falenderoj, faleminderit edhe për këtë raportim, faleminderit Aldo Kozarja, ishim në këtë lidhje të drejtë për drejtë me Elbasanin për ngjarjen më të fundit të ndodhur atje.